pak që sa vaj e kërë këtë libër ndollë s'pëlqen. Ma mirë beba që tu të lexu për më shkon koha dhe njëftar. A ki qef me vazhdu fakultetin bia do me langë me qëkaq. Vëllaj beba bim të pa që se kërë në mundësit. Apo me më kajtë zemra gjithë jetën ka me më kajtë. Po inshallah Allah më mëson. E bia ime, inshallah i bëmë të qarja. Allah e ka rametin e madhë. Bab, që për do me bëson të për iftar? E, për kur ka zhjetë baba me bi? Qa dush bane? E baba së në pëdallë të foli drejken. E këthej na shpejt. Këthej na shpejt. Selam aleikum. U aleikum selam. Oh, i merr. Allah i kabull. Amin, amin, amin. Edhe ti e kabull, po ç'shi e bre i merr. Mirë vallaj. Ti ç'shi? Po mirë me thon, be mirë, mirë. Me Ramazan shpjega lan. Po valla bash mirë, mirë me Ramazan, shikë pe Zotit. Po ti? Mirë. Ç'shi po kalon? Me se qirin shiki punt. A beson haxhi, që pesi kemi hin Ramazan, shiqeri nuk livrit. Shtat, çaterre. Allah e ka kudretin e madh, haxhi. Mashallah, mashallah i merr po. Pse bre po e mundon vetin kur Allahu ta ka lejue? Jo, alhamdulillah, mirë jam. Po në qatë moment që e shoh që s'jam mirë, nuk mundona. Po prej ditës parë s'ka bo vaki, haxhi. Inshallah dhe në fund që shumë shkon. Inshallah, inshallah i merr. Po ka shpia që ish janë bre? A janë mirë tana, jo? Elhamdulillah, haxhi. Po, bileci ka mërziti pak para se më njësë për në gjami. Po, hajri, inshallah. Po, i merë. Mos të ki pa qef qikën, mos të është smutë elbete. Jo, elhamdulillah, mirë është. Po, si vjetë e krinë shkollën e mesme, edhe shumë mirë i ka shku prej klasës parë. Ala, dhe i sot një katër shesë se ka pru. E veta, a do me vazhdu fakultetin? Tha, me shpirt e me zemër po. Sa mirë. Po, me mundësi jo agji, hetë se di. Po, shukir bre i merë që po mësoj ka halal i kohët bre. Vallaj, unë dy shumë i du fëmijët që ka mësojnë. Ti e di se unë mësus jam kanën. Për besë, që ata në zansë që kam sëshin shumë. Nuk i kam konsideru si në zansë, po si fëmijët e mi, se e kanë mirituë. Po, valla, haxhi, e dim, me të vërtet, ke dhonë kontribut edhe ti. I merë, ngoka. Më zgabo, mu mërzit për këtë punë. Edhe qikës, më s'jaup shpresat. Majën men, se as vetë s'ki me besu se qish ka me ju bo qarja vajzës për studime. Haxhi, inshallah don Allah e ja plëcon dëshirën qikës. I merë, heq më shopë të mërzit. Ma ban halal mu se kam do pun ka pazari. Selam aleikum. Aleikum, selam, rahmetullah. Qish për e Haljani? Mirë, alhamdulillah. Jo, shqeqir, mirë me, mirë, mirë, alhamdulillah. Haljani mura? Mira, valla, mirë, mirë, po edhe ne pramë, vonë kemi vri, valla, me Gjelanin, tu flejt e këmë lanë. Po, bash pa ta qef me dalë me të po. Shqeqir që pa i mëri, shë në shëratë. E kalë vlak i madhë, valla, i merë. Po, alhamdulillah, mërenëm, shqeqir, mirë, mirë. Shqeqir, shqeqir, valla, i pa pas marë madhë me të po, valla, njëri.
Mos vet, mos vet, vallaj, mos vet. Qështja ka janë njësa jemi? Mirë, mirë, janë njëmi, rahat. Mirë. Shqetjer, shqetjer. Ani, qka ka të rejmer? Me Ramazan? Elhamdulillah, mirë një, për njëherë. Me shnetë të qështje? Ka e herë mirë, ka e herë keqë. Mirë, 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 ka dhe ma keqë mërë. Po, po. Ka dhe ma keqë, valla, po. Me lekë të qështje? Mirë, mirë. Shkolla qështë për shkon? Mirë. A e të mësu si për para, ja? Qire e rëllif, drëke baba jëtë, shumë për mësën. Po. Mashallah, mashallah. A ke vendosë dikun për me studiu, a ke bo plana, ja? Dëshira i me është kënjësat islamë. Ngojmer. Në prom, që thash vonë këna mëri, e pak tu alashtis tu shmalu me babën, edhe... Ka dojë që t'kesh taku të në gjamia, ku ishe taku? Ta, ku taku në gjamia. Dja pargjes, di valoj se më ka të rëllu këti me. Në ka dojë për me legin. Edhe shumë shkort të bisedu me Gjelalin, po edhe s'ka se vap ma të madhë se t'investojsh në dobi. Dhe ram d'akord, unë edhe Gjelalin me marë përsi për me legin, deri në diplomim, unë edhe Gjelali dhe na me finansu. Dhe me thonë, ti mësë më mërzit as edhe për veshje, veç i shala sukses edhe shnet me legit Allah t'jep. Për tjerat, s'ki që ka më mërzit, ama heq, ti më nësh me punu, më kujdes për shpijen, për tjera sejnët që ka të dushti. Me legit, se i përket me legit, ne e marmi përsi për me legit. Shkollim, veshje, që ka të ka nevoj deri ditën kër diplomon. Nes, Allah që othë razi me juve, sikur që ju e një bujar ndaj neve, Allah që othë bujar edhe ndaj juve. Allah që othë. Amin, amin, inshallah i merë. Allah ju rujtë. Veç sukses, inshallah. Amin. Shumë falimderit, Aganjës, që andrë më bërë në realitet. Ska përse me lekë. Vetëm të lutë na, zbarda eftyrën babës, edhe gjithë neve. Selamu alaikum. Aleikum, selamu alaikum. Ju kemi lodhë këtë ditë? Ja. Pa hajrë, inshallah. Sot të kemi pas një tem me gëzim dhe dobit madhe për një vajzë që e mbaroi shkollën e mesme, por u mendonte se studimet si do t'ja bëjnë qarën. Po, një dashamir e surprizoi atë që do t'a ndihmoj deri në diplomin. Alhamdulillah. Pika shkurta për dobit e po. Kësaj ndodhi. Po. Zoti e shpërbleft atë personin me fjalë i cili ka marrë guximin të ndihmon një vepër shumë të madhe, e sidomos ajo është për të ndihmu dikaj cili ka vullnet për të kërku dije. Dija është pasuria më e madhe, dija është gjëja me të cilën njeriu dallohet në jetën e kësaj bote. Për këtë dije, Zoti na flet në Kur'an, Zotën edhe fjala e parë e këti Kur'ani ka qenë ikra bismi rabbike ledhi khalek ledzo, mëso studio në emër të Zotin. Lumë ai cili ka vullnet për të kërku dije, vlumë ai cili sakrifikon për të nxënë dije, se një njeri i ditur në shoqëri është një dritë e cila nuk shuket asnjëherë. Një i ditur në shoqëri është i dobishëm për shoqërinë, një i ditur në mesin ton është i dobishëm për njerëzimin. Andaj këta njerëz dhe të tillë duhet t'i ndihmojmë vazhdimisht. Mirë po ja fati i personit një fjalë i cili ka marrë guximin me pasurinë e tij që ta ndihmon këtë nxënës ose nxënëse për t'i vazhduar shkollimet. Kjo është një vepër për cilën na flet Kur'ani, sepse Allahu në Kur'an thot për njerëzit e ditur innema yakhshallahu min ibadihi al-ulama. Njerëzit që më shumë ti kanë frikë respekt Zotit, njerëzit që më shumë ti janë afër Zotit, janë njerëzit e dijes, sepse dija është një çelës që e qel një derë të madhe të së mirës dhe të asoj që është e dobishme për individin në fjalë dhe për njerëzimin në përgjithësi. Andaj të marrësh guximin për të ndihmuar një njerëz, një njerëz që kërkon dije,
është njetë si kurse të ndihmosh pengamberin a.s. Sepse pengamberi a.s. erdi me fakte dhe argumente, erdi në adresën e dijes, andaj dija është një vi dhe një adres për cilën na flet Kurani dhe na flet pengamberi a.s. Andaj sidomos ata që investojnë për njerëzit e ditur, kjo është gjihadi më i madh, andaj edhe realisht kërkimi i dijes e zën vendin e luftës në rrugën e Zotit. Dhe Zotin, sidomos në kohën e sodit, lufta më e madhe është kërkimi i dijes. Lufta më e madhe është që njerëzit të jenë të ditur, sepse me dije i eliminojmë konfliktet, me dije rahatohet shoqëria, me dije i largojmë gjitha virtytet dhe të këqija të mesin ton. Andaj të jemi të atill dhe të jemi prej atyre që i ndihmojmë njerëzit e ditur, e ndihmojmë dijen, që dija të zën vend në shoqërinë tonë, sepse vetëm me dije do të krijojmë kulturë, vetëm me dije do të krijojmë civilizim, vetëm me dije do ta kuptojmë Islamin tonë, me dije do të jemi afër Zotit dhe nëpërmjet dijes do ta gjejmë rrugën për ta takuar Zotin e madh faqebardh edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Allahu subhanehu ve te ala, minë ju, Zoti është pamë.